Vllaznia bën zyrtar ofrimin e parë nga mërkatoja e janarit. Mikael Panos kishte muaj të tërë që stërvitet me kuqe blut, por firma në kontratë ka ardhur vetëm të njëjtën. Tani synimi kryesor është rikthimi në ekip mes fushorit Erjon Vuca, i cili aktivizohet në Superligën e Kosovës prej 3 sezonash. Vllaznia zyrtarizon futbollistin e parë nga mërkatoja dimrore. Klubi firmosi me Mikael Panos kontratë 1+1. Francezi stërvitej prej muaj shtator me kuqe blut dhe së fundmi erdhi zyrtarizimi i tij. Por natyrisht, drejtuesit e Vllaznisë nuk do të ndalen me kaq. Synimi kryesor është rikthimi mes fushorit Shkodran Erjon Vucaj. Pas disa sezonesh të suksesshme në Superligën e Kosovës, 31 vjeçari mund të rivishet kuqe blu. Ai ka qenë pjesë e këtij ekipi 3 sezone më parë. Presidenti i Vllaznisë Alban Xhaferi ka pasur kontakte direkte dhe indirekte me mesfushorin Shkodran. Vucaj ka dalë nga Akademia e Vllaznisë dhe një pjesë të madhe të karrierës së tij e ka zhvilluar me ekipin e Laçit. Por ai ka qenë pjesë edhe skuadrave të tjera elitare si Tirana dhe Flamurtari. Pas vitit 2018 ai u bashkua në Kosovë ekipit të Dritës së Gjilanit, duke qenë një prej lojtarëve që ka spikatur me lojën e tij. Në urdhat e trajnerit Bordaliç është vënë edhe një mesfushor nga Ukraina. Ai do të testohet si fillim, prandaj klubi nuk ka preferuar që të bëjë të ditur emrin. Ukraina si ka udhëtuar së bashku me ekipin për fazën përgatitore në Ulqinë.